Ky djale është aq I fortë sa askush nuk mund ta mundate. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Pa marrë parasysh sa fort bëni palestër apo sa kurse të arteve marciale dini, gjithmonë do të ketë njerëz të caktuar me të cilët nuk mund të ngatëroheni. Unë po flas për njerëzit më të fortë, më të shpejtë dhe më të ashpër në botë. Ndoshta është më mirë të qëndroni në anën e tyre nëse I hasni ndonjëherë. Uchun, ky artist I vetë shpallur I arteve marciale ka krijuar mjaft bujë në Kinë. Ndiqni videot e forcës së tij të pazakonte. U demonstron se si çdo pjesë e trupit të tij është e kushtëzuar për forcë dhe shkatërim. Një nga lëvizjet e tij të veçanta tregon se si ai I kepur fashetat pa iu dredhur qerpiku. Ai është në gjendje të thyej dhe të shpojë një gamë të tërë sendesh si kanacet e pijeve, tullat e shtëpisë e deri te kockat e lopës. Madje as fruti I durianit me guaskën e tij të fortë gjembaçore nuk është I sigurt nga duart e hekurta të ohës, por nuk duhet të shqetësoheni vetëm për grushtin e tij. Goditjet e ohës janë po aq vdekjeprurëse. Ai mund të përthyej shtylla metalike, thyej dërasat e drurit për gjysmë dhe arrin të kthejë shkopinte e bejsbollit në kunja dhëmbësh.